E trisht, humb betejën me sëmundjen e rënd ish futbollisti, ndëron jetë në moshën 35 vjeçare. Ish futbollisti italian Luca Lodetti është ndarë nga jeta në moshën 35 vjeçare pas një beteje të gjatë me një sëmundje të rëndë që prej shkurtit të vitit të kaluar. Ai ka lënë pas edhe një djalë 2 vjeçar. Karriera e tij filloi pa mbushur 18 vjeç si qendërmbrojtës për Darfo Boario në fushat e Serie D, pasi kishte hedhur hapat e tij të parë në ekipet e të rinjve të Milanit. Pas asaj përvoje të shkurtër, por domethënëse, karriera e tij vazhdoi në Serie D, me paraqitje gjithashtu në skuadra të ndryshme milaneze, si Alzano Cene, Pro Sesto, Legnano, Mezzolara dhe Colognese. Më pas, ai përjetoi momente të rëndësishme jashtë vendit, me përvojat në Maltë duke veshur fanellat e Nazar Lions dhe Marsaslok. Në moshën 30 vjeçare, pasi u tërhoq nga futbolli, Luka filloi një aventurë të re profesionale duke hapur agjencinë e konsulencës Trusk Consult.